Komisioni Sigurisë Kombëtare dhe Komisioni Ligjeve kanë rrëzuar sot projektligjin për ngritjen dhe organizimin e shërbimit të detektivit privat në Shqipëri, një shërbim zbulues që po zhvillohet vitet e fundit. Nisma ligjore propozuar nga deputeti Selami Jenisheri parashikon të përfshirjen e profesionit të detektivit apo agjentit të fshet si pjesë e ligjit të vitit 2014 për shërbimin privat të sigurisë fizike. Kryetarja e Komisionit të Sigurisë Ermonela Felaj, duke argumentuar rrëzimin e projektligjit, u shpreh se profesioni i detektivit privat nuk ka asnjë lidhje me shërbimin privat të sigurisë fizike. Deputetja Felaj tha se çështja e spionëve privat mund të rregullohet me një ligj të veçantë. Pak më herët ky projekt është diskutuar në Komisionin e Ligjeve dhe nuk është votuar në parim, pra nuk është pranuar në parim. Qëndrimi nuk ka të bëjë shumë me përbajtjen, sesa me konceptin vetvete, sipas asaj që më referohet edhe nga Komisioni i Ligjeve dhe gjithë cilën kam detyrim si kryetar Komisioni Sigurisë Kombëtare dhe Medije, është që qëndrimi në raport me detektivët privat pretendohet që të bëhet pjesë e një ligji të veçantë, sepse ligji ose akti ligjor që duhet të ndërmerret për rregullimin e pozitës së detektivëve privat në Shqipëri nuk ka pikë prerje me shërbimin privat të sigurisë fizike, i cili rregullohet me ligj të veçantë. Deputetja Elena Xhika tha se detyra e deputetit është për të bërë ligje sa më të mira dhe jo për të kënaqur dëshirat e grupeve të caktuara të interesit. Ndërsa deputeti propozues Selami Jenisheri tha se ky profesion duhet rregulluar me ligj, pasi është evaziv dhe krijon mundësi për abuzime. Ai tha se deputetët nuk i ka penguar askush që të kishin propozuar një ligj të tillë. Shqipëria nuk duhet të jetë vend ku njerëzit ushtrojnë aktivitete që nuk janë në përputhje me një ligj. Të mos lejojmë njerëzit të ushtrojnë aktivitete evazive. Detyra jonë si deputet është që të çojmë jetën e shqiptarëve përpara. Në Shqipëri janë licencuar mbi 50 detektiv privat. Ata paguhen nga gjyqtarë të ndryshëm për shërbim zbulues. Provat e tyre përdoren edhe në procese gjyqësore. Tarifa është 30 euro ora, ndërsa sa i takon misionit zbulues, mbi zotërojnë tradhtive bashkëshortore.